Edhe janë errësu sytë, do me thonë, vazhdon ke loja vetë, nuk intereson. Ama mu më vjen inat kur thu nuk bëj pakte në lojë me Mirin për Gretën, edhe ja që i bon ama, unë nuk kam nevojë me thonë llafet e mira edhe pastaj. Ajo ta ka thonë qartë ty. Miri Selin, Selin Miri, nuk ka të tretë. Të tretët janë sa me. Atëherë pse ty të vjen keq me motër kur unë nuk të shpëtoj te zinxhiri ose kur unë bëj aleanca me tjerët ose rri me tjerë, pse ty të vjen keq atëherë? Unë po ta them një herë, edhe aty, siç e ka thënë për ty, unë s'kam lojë me Gretën, edhe atë ka dashur me thënë me zë të lartë, unë s'kam lojë me Gimën. Pra po, mos thuj unë nuk bëj kompromise, kur ti po e bën kompromisin. Unë po ta them ajo është lojtare. Ti e bëre kompromisin. Po unë nuk them dot gënje. Unë nuk bëj dot lajka, furçe, këto gjëra nuk i bëj dot. Ta them, ndoshta mund dukem, edhe në publik ndoshta jam duke u, po kjo s'e don Selinën shoqen e vet, e zëmë edhe kunatën e vet, se ka thonë që do ta fitoj për vete, nuk e zgjodhi në zinxhir që unë pata arsye tjera pse s'e zgjodha në zinxhir. Jo, që ju të dyja keni lojë bashkë, atë s'ma lu topi fare. Se kur flini me krevat, flisni, ku di unë. Ku flasim ne? Po tash unë s'do ju ruj juve çfarë flisni. Po ku keni lojë bashkë? S'ka pa Big Brother. Mund keni lojë çfarë them unë. Po kur nuk ka pa Big Brother. Lojë reverse. Po kur nuk e ka pa Big Brotheri. Këtë gjën, ku flasim ne? Se do fillonin, mos pëshpërisni, do kishin dalë në klipe, po jo pra se kjo është.